Dogo, mjere, gjithstonë së normalin dy skodra, rështu! Aktivitetet kryesore të cilave zhvillohet këtu në akademi është inspektimi i dhomave. Inspektimi i dhomave bëhet çdo ditë në ora 08:30, ku togeri përgjegjësi i vitit të parë së bashku me rashterat e togut vjen dhe bën inspektimin e dhomës. Vazhdojmë me inspektimin e dollapit. Mënyra si bëhet inspektimi i dollapit është duke ia nisur prej lart duke shkuar poshtë. Së pari bëhet inspektimi i pluhurave të pjestarve, edhe kontrollohet nëse janë pastruar pluhurat. Pastaj shikohet nëse uniforma e pjestarit është e vendosur si pas standardit që e kanë. Se cila uniform duhet tjetë e renditur si pas radhës, si pas standardit, dhe se cila uniform duhet tjetë së largu nga njëra tjetra katër gisht. Më te vazhdoj me inspektimin e plurave të pjesa e poshme, e dyshemes dollapit. Nëse kryet edhe kjo pjesë, vazhdoj me edhe për pjesën e fundit, ku inspektojnë edhe sirtarët e pjestarit. A i ka të paluara robat edhe uniformat e ti. Pas inspektimi dollapit, vazhdojnë edhe inspektimi i shtratit. Mënyra si bëhet inspektimi i shtratit është në përmjet standartit, në përmjet kësaj madhësie këtu, edhe inspektohet shiriti i shtratit. Mëtej vazhdojnë me inspektimin e këndit shtratit, mëtej inspektusi e këndronë edhe a është hekurosur shtratit. Ne këtu mësojmë për temat ndryshme rrethitës ushtarake. Për shembull, kemi navigimin, taktikat ndryshme në terren. Këto janë diçka që dallojnë shumë prej atyre siç kanë më mësu me i dëgju zakonisht edhe më mësu. Është diçka shumë sfiduese për neve. Për njëjtën kohë pasioni është ajo që neve na bën me vazhdu dhe me qenë të interesuar në ato siç kanë thënë këtu. Përgatitja fizike ja ka nisë prej vitit parë, normalisht më saktësisht prej javës ferrit. Mëngjes fillon në orën 5, zjomi normalisht, ndamin e togje dhe gjithë se cili e ka komandantin e togut dhe vazhdojnë sërvitjet. Në mëngjes normalisht kemi vetëm vrap. Tani mas dite vazhdojnë me palestër dhe brezin e kalitjes. Universitetin Amerikan të Kosovës. Kemi të obliguar për të ndjekur edhe lëndën me degën të marrëdhënieve ndërkombëtare, po gjithashtu ka edhe zgjedhje tjera, si që është informatika, web dizajni, menaxhmenti, ekonomia. Mësimi është bën në gjuhën angleze dhe krejt literatura, gjitha në gjuhën angleze. Aktualisht kemi 57 student, 51 janë nga Kosova, ndërsa 6 janë nga Republika e Shqipërisë. Kadet nga Republika e Shqipërisë ja kanë shtuar vlerën shkollës tonë, se i përket performancës së tyre akademike, fizike dhe tutheqës, ata nuk dallojnë as pak nga Kosova, disa prej tyre vetëm kanë pasur pozita kyçe në zinxhirin komandues të trupës së kadetëve, që nuk kupton që kanë qenë të shkëlqyer, se përndryshe ato pozita nuk u caktojnë kadetëve të rëndom. Si vjet do të jetë hera parë që QSU do të diplomojë oficer që do të shërbejnë jashtë vendit. Në këtë rast do të kemi dy kadetë të parë që për herë të parë në histori do të shërbejnë në Forcat Armatore të Republikës së Shqipërisë.